Për që të dashur të lishikues të televizionit e tre, po japim edicionin informativ të lajmeve. Lajme si zakonisht do t'i fillon me më të reje që kanë të bojnë me vendin tonë. Besimtarët ortodoks festojnë sot Krishlingjen. Liturgjit e Krishlingje së mbajtë në të gjithë kishat në vend, ndërsa manifestimi kërjesur u zhvillua në kishën shën Klimenti Okrit në Shkup. Kreu i kishës ortodoxe Macedonase Stefani përqoj mesaj për paqë, harmoni dhe dashuri. Mesaj i urimi dërguan edhe të gjithë krejrë shtetëror dhe përfajsu e të partive politike në vend, duke uruar mirëqenje, paqë, shëndet e harmoni për të gjithë qytetarët. Tradicionalisht në festën e kryshlingjeve, familja e mbët bashk me trujezat e mbushura dhe shkëmbejnë urime me të afërmit e tyre. Në prak të kryshlingjes, besimtarët ortodoks ortodox kremtojnë buzmin. Krishtisht është festë e lingjës së Krishtit dhe pas Pashkëve është festa më e rëndësishme për besimtarët ortodoks. Në botën krishtlindja festohet më 25 ditë, ndërsa besimtarët ortodoks festojnë më 7 janar. Presidenti Stevo Penda Ruski me rastin e festës së madhe të kryshter të lingjes e kryshtit kryshringjeve u dërgoj u orim të gjithë qytetarve që festojnë ditën e lingjes e kryshtit. Krye për shkopit të Okri dhe Macedonis dhe Justiano Prima, Zotri Zotri Stefan dhe kryetarit të përfajsis të kishës unqelore metodis Emil Zaev. Me lojoni që uroj festën e madhe të krishterit të lingjës e krishtit me përshëndaj që e lindi krishti, këtë vit krisht lingjët festojnë në një kohë pasigurjet të madhe, frikë dhe buaj që njërzore të shkaktuar nga luftërat, kriza dhe padrektësi sociale. Svitat nuk i kalojnë asë qytetarët e Macedonisë së Berjut, veçanë ata më të cenuarit mes nesh. Si një komunitet të besim kisha është të thirur të marë pjesë aktive në riportërigjën e shpresës, me solidaritet në të cenuarit për kushtim për të drejta sociale, me integritet personal, me respekt ndaj të ndryshmeve, kisha dhe besimtarët mund të kontriboj në ripërtrygjën e besimit dhe mirësisë në atë dhe të përbashkët, thuet në urimin e pendaroskit. Lindja e krishtit është tojt në urim të jetë nëzitje për se cilin prej nesh, Kryeministri Dimitar Kovacevski sot me rastin e festës së buzmit u dërgoj urim të gjyqit e të arve që e festojnë këtë ditë në të cilën ka uruar shëndet, gëzim dhe pachi në familje. Gëzuar buzmin, lajmi me gëzueshëm për lindjën e krishtit, lindjën një shpres e re, buzmi në të gjithë të pitë ku festojt letës jelë shëndet të mirë dhe ti bashkoj familjet me gëzim dhe pachi, ka shkruar Kovacevski në Facebook. Si shtekson të bashkuar të gjithë së bashkuar në, në vendëringje të bëjmë një të ri për në ndërtimin një e një shoqërie prosperuese me njërës të lumëtur, qoftë edhe për shumë vite, festa e madhe e buzmit thuet në urimin e Kovacevskit. Kretari i kuvendit Ala Gjaferi të gjithë pjestarve të besimit ortodoks u dërgonë urimet të singjerta me rasin e fesës së madhe të krishtere, lindja e krishtit, krish lindja, me dëshirë që fesat i të bojë për sërire dhe vetës, familjet, mishë, fkinjët dhe të njohurit për shoqërin për ndarjën qasteve të gëzimi dhe të rrezës së përbashkët. Fesa, me të gjithë ma gjithë e veta, le të reflektojnë nër grogë të si në këto ditë të dimri, le të ngrogë zembrat me njërzit, me solidaritet, me respekt të ndërsiltët dhe mirë kuptimës gjithë qytetarve, edhe ndër ato që e festojnë këtë festë madhe, edhe ndër ato të shprejkë respekt për të, me rëndësi është të ndahin një mendin fizik, një dëshirë e bukur dhe përfaqimë i ngrogë të thotë gjaferi në urimin për kryshlinget. Urime me rasin e kryshlingjeve dërgoj e dhe ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski, si dhe lideri opozitës Macedonase, Hristian Mitskovski. Këto ishin më të reja që kanë dodhur në vendin tonë, ne lajme do t'i vjojmë me më të reja që kanë të bojmë me rajonin tonë. Festat të më mëdha, dha, kryshtere, busme dhe kryshlingja u festuan edhe në rajonin tonë. Liturgi u mbajtë në manastirin Shëm Bigorski, si dhe në manastirin në Rajqic, por edhe në Kishën e Dibrës. Para kryshlingjeve në përugët e Dibrës u mbajtë në aktiviteti i buzmit. Festa e kryshlingjeve u festua edhe në Kishën, dërsa me liturgji u dëkhoqi ati Mile Angelovski. Në pranit të besimtarve, a i uroj kryshlingjen, lingjen Isus Krishtit. Festa të kryshlingjive besimtarve ortodoks u auroje dhe kryetari komunës Mavro Vorostush me datë Kurtovski. Kryetari i komunës së Dibre se kuran duka gjithë besimtarëve kryshter për se mërsisht ju uron festën e kryshlingjeve duke ju urua shëndet dhe gjdo të mirë në jetë. Si pas të dhënave oficialit të institucioneve shëndecore në Dibër dhe në rajon, gjatë viti 2023 ka një ullje të numri të posa lindurve. Në vitin 2022 në komuna Dibër dhe që ndëshup numri të posa lindurve ishte në bini 150 nga të cilën bitethje 10% ishin lindur në struk, ohër dhe shkup. Dërsa si pas të njëti burim në vitin 2023 janë lindur rreth 100 bebe. Institucione shëndecore informojnë se numri më i mathi bebeve janë lindur nga rajoni jonë në spitalet e Ohri dhe të strugës, por për fatë të keqet e mëtej është i ullët në mbrinë në nave di brane që lindjet i kanë realizuar në Dibër, si shka që për ulljën e numri të të nënave në Dibër, është për mos kompletimin e ekipit mjekësor për lindje. Këshili i Komunës Dibër në seancën e fundit të 34 me rallë me sjerëve miratoj programin për kulturë dhe sport 2024, me qka përgjegjësi për, për përgaditjen në këti programi informuan se me programin a theksuar masa dhe aktivitetet që do të dërmeren si në sport ashtu edhe në kulturë. Se shpejti prite që këshili të debatoj edhe në raport me aktivitetet të realizuara, duhet të theksuar më sendarja mjetëve realizuajt me shpadhe e konkursi dhe vendosin e programit. Në prak të festave të fund vitit në komunat Dibër, për dhe mavro vërostush, arritën një numëri mati kur beqareve, respektivisht respektivish më së shumë nga Italia, Gjermania, Zvicra e të tjerë. Ata në vend dhe lingje që ndruan dy javë dhe më pasu këthje në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Këthimi më masiv i tyre ishte gjatë të vikendeve, kur me automjetet të tyre, por edhe me automjetet të organizuara për udhëtim shkuan drejt të shteteve ku jetojnë dhe punojnë. Mendoj se ishim bi 5.000 kur që festat e fund i kaluan në vendelindje. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet, ju falim të rojë për vëmontjen, bashk, miru pafshin.